Tel Shikues, ju përshëndes të gjithve, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Belç TV. Një nga dhuratat më të bukura të natyrës në zonën e Dumres është liçeni i Merhojës, i cili ndodhet jo shumë larg qendrës së qytetit të Belçit. Ky liçen është më i thellë ndër të tjerë dhe kurorzohet si liçeni i pastërtisë. Që ka shumë bukur. Era parë që vim. Nuk jetoni këtu? Jo, nuk jetojmë këtu. Pasa goxha ndryshim. Nuk kemi ardhur na herë këtej me këtë zonën te. Na Belçi jemi, po këtej nuk kemi ardhur. Nuk na bite rruga që të vishim. Shumë mirë. Tu keni ardhur për plazhë? Po, për plazh kemi ardhur. Si ju duket vendi plazhi? Shumë i bukur është. Kënaqësi e madhe fort. E sidomos për një moshë, kështu që më morë ke shoqja, komshia. A dha unë se aprisha, thash, oh, po vimi thashëm, se s'kam qenë fare. E di sa kam, po thunja, një 5-16 vjetë që s'kam ardhur në këtë. Oh, kënaqëm shumë. Është kënaqësi e shumë, shumë e madhe. Ta kesh tu në vend, edhe ti kesh në për vendet e tjera, është një gjë absurde. Pse? Ty të me qenë këtu, jo, se? Dersa kam këtu, pse mos vi? Po, jo, jo, shumë, shumë bukur e pas kam bërë. Ja, për herë të parë, sot po vi. Dhe vini më? Ditë për ditë. Do ta marrë dhe komshien. Vini shpesh këtu apo vetëm në fundjavë? Vetëm në fundjavë, sepse jemi shpërngullur në Tiranë edhe vetëm në fundjavë. Por që nga viti në vit, këtë vit ka shumë rregullime, shumë bukur, falë bashkisë. Të kishe edhe pak hapësirë më të madhe dhe mirë do ishte, por që edhe kaq sa është, faleminderit atyre. Temperaturat e larta të regjistruara ditët e fundit në zonën e Dumres kanë shkaktuar edhe tharjen e liçeneve, përrenjve, çarje të tokës, si dhe tharje të bimësisë e pemtarisë. Dumreja është e shquar për bukurinë e saj të veçantë të peisazhit, ku ca sy të kaltër rrethuar me gjilbërim ka kohë që shikojnë qiellin dhe shkrihen bashkë me të. Nuk janë sy njerëzor, por të 84 liçeneve karstike të Dumres, ku emocionet të mëdha të mbërthejnë kur je pak qaste pran tyre. Por krahas këtyre mrekullive të dhuruara nga Zoti, Dumreja vuan nga thatësira ku në stinën e verës temperatura arrin në 42 gradë Celsius. Mendohet se arsyeja e kësaj klime vjen si rezultati i formimit karstik të gjithë zonës. Territori Dumres karakterizohet nga klimë mesditare me mungesë të shirave gjatë muajve të verës dhe thatësira, ku kjo e fundit përbën një ndër problemet kryesore për të gjithë zonën, edhe pse burimet dhe sasia e ujrave të pranishme është e mirë në raport me sipërfaqen e tokës. Klima jo favorizuese në stinën e verës, keq menaxhimi i dobët i burimeve ujore, pra siç janë liçenet, ndikojnë në shfaqjen e thatësirës. Moti i nxehtë sjell dëme të pakonsiderueshme në kulturat bujqësore, por jo vetëm. Si pasojë e tharjes së bimësisë, vihet re dhe ulja e nivelit të oksigjenit, një element ky mjaft i rëndësishëm për qenjet frymore dhe jo frymore të zonës. Fermerët përballen çdo vit me vështirësi për shkak të klimës e motit, por këtë vit dëmet pritën të jenë më të mëdha pasi vala e të nxehtit jo vetëm që se harron në rrugën për në Dumre, por është ngulitur aty për të qëndruar gjatë. Thatësira e madhe ka çuar në çarje të tokave, tharje të ujrave, dëmtime në të mbjella pasi mungesa e ujit dhe rrezet e forta të diellit pengojnë zhvillimin e tyre. Gjithashtu thatësira ndikon në ndotjet e ujit, tharje e liçeneve, humbje e biodiversitetit, zjarre në pyje, humbje ekonomike, si pasojë prodhimtarisë së ulët bujqësore, peshkimit e të tjerë. Në ndikimin e temperaturave të larta duket sikur natyra në Dumre mezi po merr frym. Thank you.
Të ndëruar të lëshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditën e sotme. Bashkë miru takofshim.